tema shta rilindja kombëtare shqiptareve di paret e programit politik së saj. Rilindja kombëtare, një epokë e re. Rilindja kombëtare shqiptare ishte një lëvizje e gjerë me përmbajtje politiko-kulturore, e cila fillon në vitet 30-40 të shekullit 19 dhe përfundon me shpalljen e pavarësisë kombëtare të Shqipërisë më 1912. Synimi kryesor i saj ishte çlirimi dhe bashkimi të gjitha trojeve shqiptare në një shtet të vetëm e të pavarur. Revolucioni francez i vitit 1789 me idetet e tij. Revolucioni francez i vitit 1789 me idetet e tij u ndje fuqishëm edhe në Ballkan. Këto ide ndikuan edhe tek intelektualet shqiptar që nisën punën për të shpëtuar Shqipërinë nga sundimi osman. Rilindësit përpunuan një program kombëtar për të arritur shpëtimin e Shqipërisë. Thelbin e programit e përbënte formimi i shtetit kombëtar shqiptar. Programi përmbante në fushën politike çlirimin e tokave shqiptare nga zgjedha osmane dhe formimin e shtetit të ri shqiptar, mbrojtjen e tokave shqiptare nga coptimi, në fushën ekonomike ta fuste vendin në rrugën e zhvillimit kapitalist, në fushën shoqërore ta çlironte shoqërinë shqiptare nga marrëdhëniet e vjetra feudale dhe prapametja drejt modeleve të shoqërive perëndimore, në fushën kulturore kërkonte përhapjen e arsimit, kulturës dhe gjuhës shqipe. Lëvizja kombëtare e rilindësve ndryshonte nga lëvizjet çlirimtare të mëparshme. Në këtë stat të situatës kombëtare kërkoheshin të kombinoheshin si ndërgjegjësimi i popullit shqiptar me anë zhvillimit të arsimit, ashtu edhe lufta me armë në dorë. Rilindësit e parë. Përhapja ideve të reja dhe zhvillimi kulturës kombëtare pengohej nga porta e lartë. Intelektualët shqiptar që jetonin dhe punonin jashtë atdheut, si në Stamboll, Bukuresht, Sofje, Misire të tjerë, filluan të mendonin për fatet e vendit të tyre. Pjesë e kësaj elite intelektuale ishin Naum Veçil Harxhi, Konstantin Kristoforidi, Zef Jubani e të tjerë. Në vendet ku jetonin, ata u njohën me idetë reja iluministe të shekullit 18, që u përdorën më së miri në veprat e tyre si ideolog të lëvizjes për çlirim kombëtar, si ide shkrues në zhvillimin e ndërgjegjësisë kombëtare dhe të përhapjes së gjuhës shqipe. Naum Veçil Harxhi, që jetonte në Rumani, ishte i pari që përgatiti një alfabet shqip dhe në vitin 1824 botoi e votarin abetaren e parë të gjuhës shqipe. Ai u përpoq dhe punoi për të hapur një shkollë shqipe me përmbajtje kombëtare, e cila ishte e domosdoshme për shqiptarët në kushtet kur ishte e ndaluar nga shteti osman. Në kolonit arbëreshe të Kalabrisë dhe të Sicilisë në Itali, kishte filluar atko lëvizja për çështjen kombëtare, në gjinin e të cilës shqueshin Jeronim Derada, Dimitër Kamarda e të tjerë. Në përmjet penës të tyre, rilindësit u përpoqin të evokonin të kaluarën historike të shqiptarve, të mbronin gjuhën dhe folklorin, duke dashur të rrisnin para opinionit publik të drejtat e popullit shqiptar. Derada, në vitin 1828, në qytetin e Napolit, botoi gazetën e parë shqiptare në gjuhën shqipe. Më pas, do të botonte revistën Flamuri Shqiptar, krahas veprave letrare si Këngët e Milosaus, Serafina Topia e të tjerë, të cilat u mirëpritën dhe mbetën ismëtare të stërimit. Më pas, do të botonte revistën Flamuri Shqiptar, ku krahas veprave letrare si Këngët e Milosaus botuar në 1836, Serafina Topia në 1843 e të tjerë, të cilat u mirëpritën dhe mbetën nismëtare të zgjimit kombëtar. Shkaqet që çuan në lindjen e çështjes shqiptare. Reformat centralizuese që u zbatuan nga perandoria osmane nuk dhanë rezultatat ju priteshin. Prandaj, si rëdhim, në vitet 70 të shekullit 19,
Gjendja ekonomike dhe politike e saj u keqësua më tej. Shumë prej popujve të Ballkanit, të nxitur nga Rusia, nisën kryengritje çlirimtare dhe i shpallën luftë perandorisë osmane. Fillimi i krizës lindore krijoi një gjendje të re politike të rrezikshme për shqiptarët. Nga njëra anë, shqiptarët nuk gëzonin asnjë të drejtë kombëtare dhe kishin marrëdhënie tepër të acaruara me portën e lartë, dhe në anën tjetër, qëndronin planet e shteteve fqinje balkanike, që nëpërmjet platformave të tyre politike, si Megalidea Greqi, Naçertanja Serbi, nëpërmjet tyre të synonin coptimin e Shqipërisë. Shqiptarët, pasi i kuptuan rreziqet që ju kanoseshin, vendosën të ndiqnin zhvillimin e ngjarjeve politike. Shpërthimi i luftës ruso-turke të vitit 1877-1878 shtoi edhe më tepër rrezikun e coptimit të trojeve shqiptare, prandaj adetarët shqiptar hodhën idenë të organizonin kryengritjen armatosur anti-osmane për të shkuar drejt pavarësisë. Ky qëllim mendoi të realizoi me ndihmën e aleatëve të jashtëm, si për shembull Britania e Madhe. Fillimisht, në krye të përpjekjeve, dolën komitetet ndërkrajinore, themeluar gjatë vitit 1877 me qendër në Shkodër dhe në Jani. Po atë vit, u formua në Stamboll një komitet kombëtar, i cili quaj Komiteti i Stambollit, me kryetar Abdul Frashin dhe antar Pashkovasën, Sami Frashrin, Zia Prishtinën, Jani Breton